Si pasoj reshjeve të fundit të shiut dhe dëmtimit të kanalizimit në rrugën Nikola Tesla në Tetov, u ka depërtuar në shtëpinë e familjes Mustafi. Me këtë rastin evidentuar vetëm dëmi materiale, ndërsa familjarët teksuan se gjatë tërnatës është pastruar ujë nga kati i parë i kësaj shtëpie. Edhe gjatë ditës së sotme, familjarët janë duke intervenuar në pastrimin e kanalizimit, i cili mbrëm ishte dëmtuar dhe uji ka depërtuar edhe në disa shtëpi tjera, por pa shkaktuar dëme të konsiderueshme. Në ndërkohë, në qytet gjendja për momentin është normale dhe në rast të rreshjeve të reja do të realizohet kujdestari dhe intervenimi i shpejtë i ekipeve të ndërmarrjes publike komunale të Tova, në disa pika ku si zakonisht kemi grumbullim të sasive më të mëdha të ujit. Edhe gjatë ditës së sotme, trupi koordinues i komunës së Tetovës, i cili bën menaxhimin e situatës pas rreshjeve të natës së mbrëmshme, sot realizoi takimin e dytë dhe solli këto përfundime. Në rreqinë së madhe, gjendja me nivelin e ujit në lumin e fshatit është stabile dhe nuk ka vërshim apo dëme mbi pronën e banorve. Rruga Shipkovic-Brodece dhe përpos vështirësive në komunikacion është e kalueshme për automjetët dhe qytetarët, dhe në të vjojnë punët me maqineri të rëndë deri në pastrimin e plot të saj dhe normalizimin e situatës me rreshjet. Nga bashkësitë lokale të fshatrave të Marsisë është kërkuar informacion i cili do të azhurohet në kontinuitet, lidhur me numrin e grave që janë në prag të lindjes si dhe personat me dializ, me qëllim të sigurohet reagimi shpejt dhe efikas nga ekipet mobile të ndihmës së parë që gjenden në teren. Trupi koordinues do të kërkojë nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë të formojë komision për vlerësimin e dëmeve eventuale nga rreshjet e 7 gushtit në komunën e Tetovës, theksuan nga komuna e Tetovës.